Mirëdita dhe mirë se po takohemi në parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot mbi vendin tonë do të mbajë një mot i kthjellët me rrezë dielli në të gjitha qytetet e saj. Temperaturat minimale për në mëngjes kanë zbritur me 20 gradë Celsius në Mitrovica, maksimale në ditës do ta mbajë Peja, Gjakova dhe Prizreni me 38 gradë Celsius. Shqipëria po ashtu do të përshkohet nga një mot i kthjellët dhe me rrezë dielli gjatë tërë ditës. Temperaturat minimale për në mëngjes atje kanë filluar nga qyteti Korçës me 19 gradë Celsius. Elbasani do të jetë qyteti më i ngrohtë për ditën e sotme me 40 gradë Celsius. Rajoni po ashtu do të përshkohet nga një mot i kthjellët dhe me rrezë dielli në gjitha qytetet, por që do të kemi edhe vranësira kalimtare në qytetin e Bujanovcit. Plava do ta mbajë minimalen për këtë mëngjes me 20 gradë Celsius e maksimalen e ditës do ta mbajë qyteti Shkupit me 40 gradë Celsius. Evropa po ashtu do të përshkohet nga një mot i kthjellët me rrezë dielli, por që do të kemi edhe vranësira kalimtare. Rreshje të shiu gjatë ditës pritet të ketë qyteti Stokholmi së bashku me Varshavën, Berlinin dhe qytetin e Moskës. Minimalen për në mëngjes atje e ka mbajtur Londra me 12 gradë Celsius, e Sevilla së bashku me qytetin e Athinës do ta mbajnë maksimale në tërë Evropën me 38 gradë Celsius. Krejt në fund i kthemi kryeqytetit për të parë ditët vijuese dhe shohim se po na pret një mot i kthjellët me rrezë dielli, por që do të kemi edhe vranësira gjatë ditës së Minimali do zbresi me 18 gradë Celsius gjatë ditës së premte e maksimale të kësaj jave presin të arrijë me temperaturën 37 gradë Celsius gjatë ditës së shtunë. Kaq sa i përket parashikimit të motit, nga unë Lorina, ditën e mirë.